Nga Federata e Bosnjës e Hercegovinës i erdhi një dhuratë e veçantë. Ky atlas enciklopedik, së bashku me dy dokumente, ju dërzua Aleancës Kosovare të Biznesit nga Enti Statistikave i kësaj federate, e cila zyrtarisht nuk e njeh shtetin e Kosovës. Por si pas kreu të AKB-s, Agim Shahini, këto dokumente dëshmojnë të kundërtën. Bile në to jepën edhe sharime se Bosnja e Hercegovina e një pavarësinë e Kosovës. Kjo është hera parë që një dokument ndërkombëtar i prodhua në Bosnë dhe Hercegovinë në 12.000 ekzemplar është paraqitur dhe është konfirmua shtetësia e Kosovës. Shahini tha se krejt kjo u bë fal bashkëpunimit të mirë që AKB ka me këtë shtetë. Ne çdo ditë duhet të promovojmë vlera kombëtare, vlera ekonomike dhe politike në mënyrë që të ecim së bashku të gjithë. Zyrtarë të kësaj aleance po shpresojnë që kjo njohje shumë shpejt do të bëhet edhe zyrtarisht. Në hapat konkrete të tjera që të basoj edhe me njohjen zyrtare nga Bosnja. Në këtë takim, Shahini tha se do vazhdoj që të lobëj për shtetin e Kosovës në format të ndryshme me ekipin e tij. Por ai nuk ka pranuar të komentoj vendimin e gjykatës së apelit, e cila e ka vërtetuar vendimin e gjykatës themelore të Mitrovicës, e cila kreun e AKB-s dhe vëllahun e tij, Skënder Shahinin, e ka dënuar për mashtrim dhe dëmtim të kreditorëve me nga 18 muaj burgim me kusht.